bashkë, vetëm një pyetje edhe zotit Besnik Jakaj, të cilin e kam në studio për ju, se më doli nga kanë shumë pyetje për ju. Ka edhe një pyetje zotit Besnik Jakaj. Po Besnik. Mirëmbrëma zoti Ert. Po dëgjoja sepse është lajmi i fundit. Më intereson opozita, sigurisht që un jam një nga opozitarët, opozita është e kënaqur me këtë, mund ta quaj reformë zgjedhore. Kemi një ndryshim pozitiv për të përfaqësuar shqiptarët për të marrë. Është e para ta kam dhënë një tjetër për diasporën, lutem më fal. Nuk është reformë zgjedhore. Po. Pra nuk jeni nuk është reformë zgjedhore zoti Jakaj. Nuk mund të jetë reformë zgjedhore, një reformë e cila nuk trajtoi asnjë nga rekomandimet e OSBE-s dirit. As edhe një. Nuk mund të jetë reformë zgjedhore ajo që refuzoi të trajtonte marrëveshjen e 5 qershorit 2020 me detyrime konkrete të nënshkruara në prani të faktorit ndërkombëtar të përshëndetur nga sekretari i departamentit, sekretari i shtetit i Shteteve Bashkuara, nga Komisioni Evropian e tjerë. Partia Socialiste e theu atë marrëveshje në shkelje të çdo lloj parimi dhe të gjitha këto sigurisht bëjnë nul një reformë zgjedhore. Nuk ka ndodhur. E vetmi ajo që kemi bërë është detyrimi i Parlamentit Shqiptar të trajtonte 3 vendimet e gjykatës kushtetuese. Sigurisht që nuk mund të ketë asnjë lloj përmbushje të pritshmërive tona, ne do ta vazhdojmë betejën dhe bëtutjen. Pra kjo kjo ishte pyetja për votën e diasporës. Nuk ka një marrëveshje. Domethënë kjo ishte pyetja, ka një marrëveshje opozit majoranca apo nuk ka një marrëveshje? Për kodin zgjedhor, për ndryshimin. Po si s'ka sa vetëm këto të dyja kryesisht. Pra ka marrëveshje për këto dy pika. Ju besojnë në komisionia është vetëm për vendimet e gjykatës kushtetuese, po pra që kanë bënë me listat dhe me votën e diasporës. Zoti Bylyk Bashi, ju në komision keni kaluar, po themi, votimin e diasporës. Kthehemi pastaj te reforma në drejtësi se jeni dhe jeni. Jo, është më shumë se aq, është votimi i shqiptarëve nga jashtë Shqipërisë, është më shumë. Po pra, se ju keni kërkuar të gjithë ata që nuk janë me dokumente rezidente, por jetojnë atje dhe mjafton të jam një atë. Përsysh me qeverinë që kemi, me historinë që kemi thënë stërthënë me dhjetra e qindra herë, kthehemi te reforma drejtësi me 140 deputet e me modalitetet e Rams me Rama formën me reformën drejtësi. Kush janë modalitetet? Si duhet votojnë diaspora? Kush i monitoron? Kush i numron? Sa të garantuara i kemi që Rama të mos bëj bëmat e gjëmat që ka bërë me dhjetra qindra herë të tjera në Shqipëri? Posta ndërkombëtare. Shumë elemente. Kush do votojë? Sa do votojnë të gjithë shqiptarët që jetojnë jashtë? Që kanë ikur edhe para një jave, po themi kush është modaliteti i votimit, si janë element teknik shumë të rëndësishëm. Okej, nuk ka faj zoti Bylyk Bashi, kërkojmë ndjes, po tani ishin pyetjet e para që ti bën ty. Gjëja e parë, dëgjoni, një pjesë e këtyre modaliteteve do të përcaktohen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Janë teknikalitete, të cilët në mënyrë konsensuale, sepse është rregullatori ku opozita ka mundësinë që të bllokojë çdo lloj akti i cili është në shkelje të parimeve që ka përcaktuar kodi zgjedhor. Pra, unë gjykoj që këtu do ketë maksimumin e garancive sa na takon ne për të ushtruar presion aty. Ajo që kemi garantuar është që zgjedhësit shqiptar do të votojnë në qarqet nga ata vinë. Nuk do ketë deformim të votës tyre, siç pretendohesh fillimisht që ti caktohesh një zonë me një numër të vogël deputetësh dhe të mbyllesh me kaq. Çdo vot që vjen nga jashtë do të jetë barabart me atë të shqiptarëve që janë këtu. Vota e diasporës parimisht është lajm shumë i mirë pa diskutim. Kemi hequr atë që kishte bërë deri më sot, qeveria. Nëpërmjet Ministrisë Brendshme kishte regjistruar vetëm 18.000 zgjedhës në regjistrin e gjendjes civile që banojnë jashtë. Ndërkohë që në Shqipëri jashtë Shqipërisë janë të paktën 1.800.000 të tillë, pra kanë regjistruar vetëm 1%. Ajo që kemi siguruar ne është që do të kenë mundësinë e regjistrimit të gjithë shtetasit shqiptar. Mjafton të kenë një adresë. Okej, po mos ndodhi si në Bashkim Shqiptar, që bëhet në ambasadë amerikane dhe prishin. Pra, mund të jetë për arsye migracioni, pune, kurimi e tjerë. Mjafton të japin një adresë. Zoti Blybashi, falenderoj shumë.